Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Popullsia e Kamzës, pra arritja e numrit të kësaj popullsie, sigurisht ka ardhur si pasojë e migrimit, kryesisht ka pasur disa val të ndryshme. Dhe kjo është e rëndësishme që të thuhet se si proceset e formimit dhe të shtresëzimit janë gjëra që ndodhin në kohë. Pra nuk kurse se njerëzit kur flet me njerëzit mendojnë që para 90-s aty ka qenë shesh, asgjë, pas 90-s syve dy njerëzit. Kemi një val të parë që është nga 46-a në 75-ën. Pastaj nga 75-a në 91-shin. Dhe pastaj fazën tjetër që dihet. Në periudhën e parë kemi një popullsi të ardhur kryesisht nga Skraparët dhe nga Burreli. Në këtë kohë Kamës numri i popullsisë nuk i kalonte 6000 banorë. Periudha e dytë përkon me hapjen e minirës së Valias, dhe kjo është shumë interesante. Kështu që krijuam mundësia e ardhjes së një fluksi të ri qytetarësh nga të gjithë rrethet e vendit dhe binomi Skapar-Burrel filloi të zbehej. Pra në një farë mënyrë fillon edhe bëhet qendër, ha, një lloj kul-de-sac i popullatave të ndryshme. Në këtë kushte u zhvillua edhe pjesa e infrastrukturës, kjo periudhë zgjati rreth 15 vjet. Pastaj në 91-shën kemi ardhjen e një vale tjetër, e cila vinte kryesisht nga zona të ndryshme të veriut. Kemi për shembull kemi komunitetin e njerëzve që vinin nga Puka apo nga zona të tjera, në të cilat siç e dimë infrastruktura mungonte. Kjo është temë shumë e rëndësishme. Kur po flisim bashkë po ndërtonim këtë bisedën e sotme, dhe një fjalë shumë të bukur, the që e drejta e banesës është një drejtë e njerëzit, pra është drejtë universale. Po, kjo dëshmon, domethënë. Këtë gjë. E dëshmon sepse në Shqipëri para 90-s e vërtet që ka pasur politika të shumta për ndërtimin e banesës, cilat kanë përfshirë gjithë vendin, por ka qenë pothuajse ka qenë shumë e vështirë për të pasur një banesë për të gjithë, edhe pse kjo jepet nga shteti, kështu që dhe varfëria e shtonte këtë vështirësi. Edhe me sa duket në atë çlirim të mbas 90-s, me gjithashtu me lëvizjen, me lirinë e lëvizjes nga një qytet në tjetrin dhe ardhjen për pranë qendrave të banuara, njerëzit sikur të themi e morën këtë lloj lirie të banesës, edhe nëpërmjet ndërtimeve informale apo nëpërmjet shtesave etj, ato përvetësuan këtë lloj lirie që kishin qenë privuar për shumë kohë. Kështu që po, unë mendoj që vërtet e drejta banesës është si e drejta për të ngrënë, për të pirë, për çdo njeri, domethënë. Është si freedom of movement, është si e drejta për lëvizur dhe për të vendosur aty ku ti mendon që mund ta zhvillosh më mirë jetën tënde, gjë që përpara 90-s në një farë mënyrë diktohesh ku do jetoje. Dhe shpesh vendet nga vinë këta njerëz kanë qenë vende që kanë pasur infrastruktura më të dobta, po themi se sa infrastruktura e Tiranës, plus i sharmit të qenit afrokrysh e për qytetit e Merat. Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket.